Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Për shkak të situatës së koronavirusit, ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Së pari lajmet, në Shqipëri tensionet që pasuan shëmbjen dje të teatrit kombëtar vazhdojnë të jenë të larta. Sot kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i mbrojti sërish vendimin për prishjen e teatrit dhe për ndërtimin aty të një godine të re dhe moderne, siç u shpreh ai. Zoti Velia i bëri një prezantim të projektit për teatrin e ri, duke këmbgulur se nuk kishte asnjë mundësi për rikonstruktimin e godinës që u shëmb dje. Edhe nëse do të rindërtohet, do të duhet hidhej poshtë gjithë ndërtesa, pa mundur të ruaj asnjë element i të shkuarës, tha ai. Shëmbja e teatrit u bën në orët e para të mëngjesit të së dielës, ndërsa qindra forca rrethuan zonën dhe larguan me forcë personat që gjendeshin brenda në godinë. Zoti Velia i tha se u zgjodha ai moment për të shmangur konfliktin me ata që e kundërshtonin prishjen, të cilët, siç u shpreh ai, përfaqësojnë një pakicë të vogël të artistëve të teatrit. Mënyra e ndërhyrjes dhe shëmbja e teatrit u kritikua edhe nga përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar, ashtu siç deklaroi dje delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. Edhe sot, Komisioni Evropian theksoi se kishte kërkuar dialog midis autoriteteve dhe shoqërisë civile para se të merrej një vendim i pakthyeshëm dhe se ndjej i keqardhur që kjo thirrje nuk u ndoq nga institucionet përkatëse kombëtare dhe vendore. Sot Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka thirrur një protestë në kryeqytet, e cila është mbështetur edhe nga opozita. Ky emision u regjistrua përpara se në Tiranë të niste kjo protestë. Analistë të zhvillimeve politike në Shqipëri theksojnë se shëmbja e teatrit kombëtar nga qeveritarët socialist i ka shpërsuar më tej marrëdhëniet e qeverisë me opozitën. Ata besojnë se konfliktualiteti dhe protestat që erdhën për shkak të teatrit kombëtar mund të vështirësojnë skajshëm jetën politike në vend dhe ecurinë e reformave integruese drejt BE-s. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Shembja e ndërtesës historike të teatrit kombëtar nga qeveritarët socialistë rriti më shumë tensionet shoqërore dhe politike në Shqipërinë e dërmuar nga pandemia dhe tërmeti. Drejtuesi i Institutit Studimeve Politike, Afrim Krasniqi, thotë se shembja e teatrit kombëtar ndodhi ditën e fundit të karantinës prej koronavirusit dhe ky ishte një skenar gjakftohet për të bllokuar dialogun politik dhe që palët të mos ulen më në përtryeza reformash të përbashkëta. Mazhëranca ishte e dishme që në momentin që vendosit në hyj me forcë në teatrin e Tiranës, ajo opozita do reagonte ashpër dhe ajo priste që opozita të kaloj nga shinat institucionale në rrugë, duke konsideruar si kalimin në rrugë si një tregues negativ në mundësitë e opozitës për të risikluar si alternativë politike. Kështu që është një skenar gati përgatitur dhe i bën dëm Shqipërisë për arsyeën sepse në këtë moment ne prisnim që të kishte një përgjigje konsensuale në Shqipëri, ndoshta një marrëveshje të madhe në lidhje me procesin e integrimit dhe përgjigje për kushtet e vendosura nga Parlamenti Evropian dhe nga Bundestagu ndaj Shqipërisë. Vëzhgues të jetës politike mendojnë se pa shfaqur asnjë ndjesi për trashëgiminë kulturore kombëtare, kryeministri Rama e përdori qëllimisht shkatrimin e teatrit kombëtar për të shkatruar marrëdhëniet me opozitën. Shiko, ky është një tension që shkon përtej dy grupimeve kryesore politike të vendit. Ky është një tension që lidhet me shembjen e teatrit dhe që prek mendoj unë horizontalisht në barë shoqërinë. Po të shohësh gjithë reagimet në rrjetet sociale, po të shohësh gjithë telefonatat që kam pasur nga miq, nga të njohur, nga njerëz të profesioneve të ndryshme, tregon se me të vërtet kësaj here është goditur shoqëria shqiptare në një simbol, pra në një pikë ku nuk duron më. Studiosit pohojnë gjithashtu se ky acarim i qëllimshëm i situatës politike në Shqipëri nga ana e kryeministrit Rama ka synime të pastra elektorale për të dhënë zemër militantëve socialistë me goditje qeveritare ndaj opozitës dhe se kjo metodë vjetër e tij e ka ndihmuar atë për të mbijetuar në politikë. Zoti Krasniqi thotë se me shembjen e teatrit kombëtar, pushteti demonstroi forcën e vet kundër institucioneve shtetërore, duke injoruar kushtetutën dhe ligjin. Çështja është në proces gjyqësor, ka një reagim të gjitha institucionet ligjit dhe në proces hetimor dhe në momentin që Shqipëria kishte detyrimin që të respektonte, qoftë edhe marrëveshjen e informale të bërë me Bashkimin Evropian me zyrtarët e saj në lidhje me këtë proces për një dialog konstruktiv dhe pritje të vendimit të gjykatave, ata shfryzuar rastin për të ndërhyrë me forcë, për të demonstruar forcë dhe duke i dhënë gati një ushqim militantëve
politik. Zoti Rama ka nevojë të mobilizojë strukturat politike dhe për shkak situatës ekonomike të krijuar në vend dhe për shkak konsumit të madh politik krijuar nga mazhoranca në mandatin e dytë, ai ka nevojë të japë një mesazh politik në prag zgjedhjeve të reja parlamentare. Dhe mesazhi ishte demonstrimi i forcës në Tiranë. Vëzhguesit nuk parashikojnë ndonjë ulje të tensioneve politike së afërmi dhe aq më pak ndonjë marrëveshje mes tyre, sepse gjithçka mes socialistëve dhe opozitës është minuar nga shembja e teatrit kombëtar. Opozita u detyrua nga qeveria të shkojë në protesta, bojkote, tryezash dhe në pozicione të skajshme, ndërsa shumica socialiste ka humbur shumë në sy të opinionit publik me shkeljen e ligjeve. Opozita detyrimisht që do ta ndjekte, do t'i përgjigjet këtij zhvillimi dhe unë nuk mendoj se zgjidhja është te bojkotimi i reformës zgjedhore, por është te përshpejtimi i punës me reformën zgjedhore për të arritur ato pikësynime që i ka opozita lidhur me krijimin e një situate ligjore të përshtatshme për zgjedhje të lira e drejta dhe të kërkojë zgjedhjet e parakohshme. Vëzhguesit mendojnë se opozita duhet gojë kujdes nga kurthet e qeverisë dhe të qartësojë kërkesat e veta, ndërsa shumica socialiste sipas tyre ka fshirë gjithçka në premtimet e saj për shtet ligjor dhe demokracinë funksionale, madje tani ajo perceptohet gjithësisht në opinionin publik si një majorancë korruptuar dhe arrogante dhe si një pengesë për zhvillimin e vendit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Studiuesja amerikane e trashëgimive kulturore, Lori Amy, kundërshtare e rrëzimit të teatrit kombëtar në Tiranë, tha sot se shëmbja e tij është vazhdimsi e krimeve të komunizmit veçse me një emër tjetër. Në një bisedë për Zërin e Amerikës, doktoresh Amy tha se dhuna e djeshme dhe shkatrimi i teatrit kombëtar përsëriti traumën kombëtare që Shqipërisë i duhet ende kohë ta tejkalojë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Studiuesja amerikane mbi trashëgiminë kulturore, Dr. Lori Amy, tha të hënën se shembja e teatrit kombëtar në Tiranë është vazhdimsi e krimeve të komunizmit, vetëse me emër tjetër. Në një bisedë me Zërin e Amerikës, studiuese Amy tha se Enver Hoxha kishte filluar terrorin e pa shembull nga ky teatër me gjyqjet e vitit 1945, kur Enver Hoxha përfundoi pastrimin e kundërshtarëve të tij politik. 17 people the day they were found guilty were executed on the spot and they were buried in a ditch outside of Tirana. 53 other people sent to 17 njerëz në ditën që janë shpallur fajtor janë ekzekutuar në vend dhe janë varrosur në një hendek jashtë Tiranës. 53 njerëz të tjerë janë dërguar në Gulag së bashku me familjet e tyre në kampet e internimit. Komunizmi dhe krimet e tij shtetërore kanë filluar në teatrin kombëtar dhe kanë filluar me shpronësim nëpërmjet sistemit Gulag, kampe për qëndrimi dhe punë e detyruar në Bashkimin Sovjetik dhe krejt sinqerisht sot ne jemi duke i vazhduar krimet e komunizmit vetëse me emër tjetër. Zhvillimet e paligjshme jo legale funksionojnë njësoj si shpronësimi që u bën regjimin komunist. Thjesht shiko drejtimin dhe sistemin Gulag. Ne nuk kemi shtëpi ende për shumë njerëz që ishin viktima të tërmetit dhe dje ajo dhunë dhe shkatrim përsëriti traumën kombëtare që vendi ende duhet ta tejkalojë. Studiuese Amy thot se arsyetimet e qeverisë së Tiranës për ndërtimin e një teatri të ri në rënuetet të vjetit është një rrëfim i shtrëmbëruar. In the first place, as people have been arguing, everybody wants a new theater that can be built anywhere. But the National Theater, that is not only the place of memory. Në radhë të parë, siç kanë thënë shumë veta, çdo kush e dëshiron një teatr të ri që mund të ndërtohet kudo. Por teatri kombëtar nuk është vetëm vendi kujtimeve që duhet t'i kthehemi për t'u përballur me plagët e komunizmit që nuk janë shëruar kurrë, por është pjesë e 800 vjetëve të përparimit historik që kishte mbetur në qendër të qytetit, dhe kjo është një vlerë e veçantë e Shqipërisë për të kontribuar në Evropë. Në kuartin ku qeveria propozon ndërtime në një skaj është fortesa bizantine Justinianit që prej 800 vjetësh dhe në mes janë vilat e epokës osmane që janë pjesë e vendbanimit të Tiranës dhe në fund shekulli 20, ku ka diku tjetër një përparim të tillë historik. Në disa qindra metra, 8 shekuj të evoluimit të qytetërimit perëndimor, nga Bizanti tek Osmanët dhe tek shekulli 20. Është një përparim i veçantë dhe nuk mund ta shkatrojmë. Kjo do të thotë të shkatrohet mbamendja dhe identiteti i vendit, do të thotë të shkatrosh një vlerë unike që shqiptarët mund t'i ofrojnë botës. Kjo më dhemb dhe dua të flas kujdesshëm sepse pjesë e plagëve të komunizmit që vazhdojnë të pikojnë gjak është kultura e riciklimit të sulmeve e kundërsulmeve.
Studiuese Emi thot se një nga problemet në fushën politike është se askush nga qytetarët e zakonshëm nuk beson se çfarë do të thonë politikanët. Ajo thot se qytetarët mendojnë se çdo gjë është vazhdim i shfaqjes së një teatri politik. So what I want to do instead is speak about what people are grieving. Every high-ranking diplomat from every sector begged the Albanian government, wait, have a public discussion. Prandaj në vend të kësaj dua të flas për atë për të cilën njerëzit janë të pikëlluar. Çdo diplomat i lartë e ka lutur qeverinë shqiptare, prisni, hapni debat publik, hapni këshillime dhe dialog. Për 2 vjet e 3 muaj njerëzit në teatrin kombëtar mbajtën debat në shesh që fjalë për fjalë është një agora, vendi ku njerëzit vinë për të mësuar se si të jenë pjesëmarrës në demokracinë e vërtetë. Mendoj se më shumë se gjithçka kjo është ajo për të cilën njerëzit janë të pikëlluar. Shkatrimi mbetet pjesë e atij qarku të mbyllur të sulmeve dhe kundërsulmeve politike që vetëm sa ushqejnë më shumë dhunë si përgjigje ndaj dhunës paraprake. Çfarë po dëgjoj nga njerëzit është se duan një ditë zije, të ndalen, të qajnë, të kuptojnë çfarë ka ndodhur. Mendoj se është jashtëzakonisht me rëndësi që të mos kurthohemi në ciklin e fajsimeve, akuzave, sulmeve e kundërsulmeve. Po ashtu mendoj se duhet të përqendrohemi në atë se çfarë mund të bëjmë në të ardhmen sesa në atë se cilat mundësi janë humbur. Studiuese Emi thot se teatri kombëtar mund të rindërtohet dhe për këtë sipas saj ka dhe fonde. So right now there are funds from Europa Nostra which had been designated to restore the theater. Those funds could be used to reconstruct. Aktualisht ka fonde nga Evropa Nostra që ishin ndarë për restaurimin e teatrit. Ato fonde mund të shfrytëzohen për rindërtimin e asaj çfarë është shkatruar. Ato fonde mund të përdoren për të rindërtuar atë shesh si vendi ndërgjegjes kombëtare që i mundson vendit të bashkohet dhe të vajtojë atë që kurrë nuk ka qenë në gjendje të bëjë. Dhe ka një gjë tjetër jashtëzakonisht të rëndësishme për t'u vajtuar. Trupat e 80% të ekzekutuarve nga shteti komunist kur nuk janë gjetur, dhe ju në Kosovë dini çfarë do të thotë kjo. Ata janë varrosur e më pastaj janë zhvarrosur e rivarrosur, madje shpesh nga disa herë për të parandaluar familjet që gjejnë të dashurit të tyre për t'i vajtuar. Prandaj të kesh një shesh të ndërgjegjes që funksionon më në fund për vendin si një vend kujtimi, do të ndihmonte ato familje që edhe sot e kësaj dite rrokin lopatat dhe mihin në vendet ku kanë thënë se mbase të afërmit e tyre janë varrosur. Kjo do të ofronte atyre një vend për të vajtuar dhe kjo është diçka që i duhet vendit për të ecur përpara. Studiuese amerikane mbi trashëgiminë kulturore, Dr. Emi thot se studimet e saj deri tashme për Shqipërinë kanë filluar pikërisht nga teatri kombëtar, ndërsa bën thirrje për bashkim posaçërisht në këtë kohë pandemie me të cilën po përballet bota. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. Ndërsa në të gjithë botën po shtohet mbështetja për një hetim të pavarur rreth origjinës së shpërthimit të koronavirusit, Kina tha të hënën se një hap i tillë është i parakohshëm. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze tha në një konferencë për shtyp se shumica e vendeve besojnë se pandemia ende vazhdon. Një rezolutë e hartuar nga Bashkimi Evropian pritet të marrë miratimin këtë javë në Asamblenë Botërore të Shëndetit, organit drejtues i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Rezoluta kërkon një hetim për çështjen se si filloi pandemia dhe se cilat ishin përgjigjet ndaj saj. Australia është ndër përkrahasit më të zëshëm të një hetimi të tillë. Ministra e Jashtme Marise Payne tha të hënën se dëshiron që ky hetim të jetë i paanshëm, i pavarur dhe gjithëpërfshirës. Koronavirusi i ri u identifikua për herë të parë publikisht në Kinë në fund të dhjetorit dhe është përhapur në të gjithë botën, duke shkaktuar vdekjen e më shumë se 315.000 njerëzve. Në Shtetet e Bashkuara, numri të konfirmuarve me koronavirus është mbi 1.500.000 dhe i të vdekurve mbi 90.000. Mbyllja e qyteteve ka paralizuar ekonomitë dhe Japonia u bë sot një vend tjetër që njoftoi se ekonomia e saj ra në recesion në 3 mujorin e parë të këtij viti. A kanë amerikanët nevojë për më shumë ndihmë financiare nga qeveria? Kjo është pyetja që po debatohet nga ligjvënësit këtu në Washington, pasi një projekt ligj tjetër për ndihmë shkon tani në Senat. Shumë demokratë dhe republikanë kanë pikpamje mjaft të ndryshme mbi atë që duhet për të ndihmuar ekonominë amerikane pas dëmit që ajo ka pësuar nga pandemia.
Ndërsa bizneset amerikane vazhdojnë të rihapen ngadalë, mënyra për të riparuar dëmin ekonomik të shkaktuar nga pandemia mbetet një çështje paktjake. Projekt ligji i ndihmës ekonomike prej $3 trilion i miratuar në dhomën e përfaqësuesve, pasqyron dallimet mes republikanëve dhe demokratëve. Së pari hap ekonominë, provo. Së dyti, ne duam të nderojmë me rojnë tanë duke ndihmuar strukturat shtetërore dhe lokale. Dhe së treti, ne duam të vendosim paga në xhepin e popullit amerikan. Me zgjedhjet presidenciale vetëm disa muaj larg, projekt ligji i fundit, thonë republikanët, është i mbushur me përparësitë e demokratëve. Paketa është aq e palidhur me koronavirusin sa që është e vdekur pa mbritur këtu. Sasia e parave dhe mënyra se si kërkohen të shpenzohen parat dhe dispozitat e palidhura me projekt ligjin e bëjnë të pamundur që ai të miratohet në Senat. Projekt ligji përfshin faljen e borxheve të studentëve dhe ndihmë financiare për punonjësit e kujdesit shëndetësor të vijës së parë, qiradhënësve, pronarëve të shtëpive dhe fermerëve. Legjislacioni gjithashtu do të lejojë që imigrantët pa dokumente të marrin pagesa nëse paguajnë taksat. Nancy Pelosi në thelb më humbi logjikën me atë paketë kur kërkon të paguajë me $1.200 çdo emigrant palishëm, që aty çdo gjë merr tatpjetën. Por senatori i Vermontit dhe ish kandidati për president Bernie Sanders thotë se një paketë tjetër stimuluese është kritike. Sot ka njerëz që nuk kanë mundësi të shkojnë te mjeku edhe kur kanë simptoma të koronavirusit. Nëse jeni të shqetësuar për klasën punëtore të këtij vendi, kuptoni vuajtjet e jashtëzakonshme, të papara që po ndodhin tani dhe kërkoni që Kongresi të veprojë. Sanders thotë se Senati duhet përmirësojë legjislacionin aktual për të ndihmuar amerikanët që nuk po punojnë gjatë pandemisë. Unë jam nga ata që besojnë se ne duhet të shkojmë në drejtimin e një procesi të pagave të sigurta, të ngjashme me atë që është bërë në Evropë, duke i thënë secilit punëtor në Amerikë. Ju do të vazhdoni të merrni çekun tuaj dhe përfitimet e tjera që keni pasur kur keni qenë në punë, dhe kur të përfundojë kjo krizë, shpresojmë së shpejti, thjesht do të ktheheni në punën tuaj. Por këshilltari i Shtëpisë së Bardhë për tregtinë Peter Navarro thotë se presidenti Trump ka një plan ndryshe për të rritur ekonominë. Për çdo punë të sektorit të shërbimeve që mund të humbasim ndërsa përshtatemi me këtë virus të Kinës, do të duhet ta zvendësojmë atë me punë në prodhim, që do të ndihmojë në krijimin e vendeve të punës përsëri në sektorin e shërbimeve. Pra ajo që presidenti dhe unë jemi përqendruar është një agjendë blerjes së produkteve amerikane, që do të fillojë me sjelljen në vend të zinxhirëve tanë të furnizimeve me ilaçe, duke sjellë në vend prodhimin e furnizimeve tona mjekësore dhe të pajisjeve që duhet i bëjmë këtu. Ky do të jetë një plan jo vetëm i mirë ekonomik, por edhe i mirë për sigurinë kombëtare. Mes përçarjeve politike dhe rritjes së nivelit papunësisë, zonja Pelosi thotë se demokratët janë të hapur për të negociuar me republikanët, ndërsa projekti i fundit për lehtësimin e barës ekonomike nga koronavirusi shkon në Senat. Qyteti i Tokios ka filluar të vendosë robot të ngjashëm me njeriun në hotelet që strehojnë personat e infektuar nga koronavirusi. Personat që do të pranohen aty do të jenë ata që paraqesin simptomat e lehta të sëmundjes apo pa simptoma fare. Pepper është bërë gati për të përshëndetur guvernatoren e Tokios, Yuriko Koike. Roboti humanoid është pjesë e një sistemi të teknologjisë së lartë që mundëson kujdesin për pacientët me COVID-19 në këtë hotel. Qeveria lokale e Tokios ka marrë përsipër edhe 2 hotele të tjera për të strehuar pacientët e infektuar me koronavirusin, duke arritur një kapacitet prej 2800 dhomash. Guvernatorja Koike erdhi për të parë një demonstrim të punës që po bëhej. Stafi në godin do të jetë i përbërë nga doktorë dhe infermiere, ndërsa personat që do të qëndrojnë aty do të jenë ata me simptoma të lehta ose pa simptoma fare. Në këtë mënyrë do të lihen shtretërit në spitale për rastet më serioze. Janë instaluar pajisjet e teknologjisë së lartë për të monitoruar gjendjen e secilit pacient. Donim në veçanti që qytetarët e Tokios të shohin hapjen e këtyre hoteleve dhe të kuptojnë meritat e qëndrimit në një hotel për të shëruar,
dhe të ndjehen të sigurt për procesin e rimëkëmbjes së tyre. Mjekët dhe infermierët do ndodhen këtu në çdo kohë, kështu që në krahasim me të qëndruarin në shtëpi ka më shumë siguri. 2 robot gjithashtu do të veprojnë në këto ambiente për herë të parë. Njëri është roboti Pepper, tashmë i njohur në Japoni, i ngarkuar me përshëndetjen e njerëzve me mesazhe pozitive. Roboti tjetër është një robot pastrimi, i cili do të funksionojë në Roboti ka aftësinë të shmangë pengesat dhe njerëzit. Duam të përdorim teknologjinë e robotikës, për të cilën Japonia është e mirënjohur, që të ofrojmë një ambient të rehatshëm dhe të këndshëm në hotel. Për shembull, ne po prezantojmë një robot pastrimi këtë herë për hallin që zakonisht do të konsiderohej zonë kuqe. Do t'i provojmë këta robot pastrimi në vend të njerëzve për pastrimin e kësaj zone. Lobi gjithashtu do të mundsoj pacientëve të hyjnë në aplikacionet e menaxhimit shëndetësor në kompjutera dhe tablet për të regjistruar temperaturat e tyre dhe për të verifikuar simptomat. Për shumicën e njerëzve, koronavirusi i ri shkakton simptoma të buta ose të moderuara, të tilla si ethë dhe koll, që pastrohen në 2 deri në 3 javë. Për disa, veçanërisht të moshuarit dhe njerëzit me probleme shëndetësore ekzistuese, mund të shkaktojë sëmundje më të rënda, përfshirë pneumoni dhe mund të çojë në vdekje. Shumica e njerëzve shërohen plotësisht. Mjekët në Tajvan po mësojnë se si të trajtojnë pacientët me koronavirus duke përdorur syzet virtuale. Një kompani telefonash celular ka ndërtuar një sistem virtual që mund të mësojë procedurat themelore para se stafi mjekësor të përballet me rreziqet. Mjeku Ki Jianyu është i gatshëm për trajnim. Shefi i pavionit të urgjencës në spitalin Zhuqi po praktikon trajtimin e pacientëve me COVID-19. Por ai nuk ka nevojë të takohet personalisht me askënd pasi trajnimi realizohet përmes sistemit virtual. Sistemi mjekësor i trajnimit, Simex VR, është krijuar nga kompania taiwaneze e telefonave HTC dhe fondacioni mjekësor budist Zhuqi. Përmes këtij sistemi, ata mund të testojnë aftësitë e tyre dhe të mësojnë nga gabimet pa rrezikuar shëndetin e tyre, thot mjeku Ki Jianyu. Ndjej shumë presion kur trajtoj pacientët me COVID-19 pasi nuk kemi vaksina apo ilaçe kundër sëmundjes. Kam frikë se mund të infektojë ndonjë pjesëtar të familjes apo miqt. Para se të futem në pavion, jam i përgatitur të vdes. Madje mendoj se ndoshta mund të mos e shoh familjen pas këtij muaji. Përmes sistemit virtual mësohen procedurat që janë pothuajse paqë të detajuara sa dhe në mjedisin real kur trajton pacient me koronavirus. Ata mësojnë përmendur se si të vënë dhe të heqin kostumet mbrojtëse dhe familiarizohen me marrjen e mostrave derisa ato veprime të bëhen reflekse natyrale. Mjeku Ki u trajnua me pajisjen virtuale para se të trajtonte pacient me COVID-19 në spitalin Zhuqi. Besoj se trajnimi me sistemin virtual do të bëjë që unë të përmirësoj aftësitë në trajtimin e pacientëve, të përqendrohem tek diagnoza dhe madje edhe tek zgjedhjet e ilaçeve. Mjedisi virtual e mundson stazhierin që të marrë një mostër nga gryka e pacientit sikur të ishte në jetë reale. Përdorimi i sistemit i ngjan një lojë elektronike virtuale. Sistemi virtual është shumë i ngjashëm me lojrat elektronike virtuale, ndaj është i lehtë të përdoret. Stazhierëve u duhet të mësojnë disa procedura thelbësore. Për shumicën e njerëzve, virusi shkakton simptoma të lehta apo të mesme, si ethet dhe kolla, të cilët kalojnë pas 2 ose 3 javësh. Për disa të tjerë, kryesisht të moshuarit dhe njerëzit me probleme shëndetësore, virusi mund të shkaktojë sëmundje më të rënda, përfshi pneumoninë dhe madje edhe vdekje. Shumica e njerëzve shërohen. Është e zakonshme që gjatë këtyre kohërave të pandemisë disa njerëz t'i ka paranoja. Agjentët e pasurive të patundshme në Amerikë thonë se disa nga klientët e tyre janë aq të shqetësuar sa po kërkojnë siguri shtesë. Instalohen në oborret e shtëpive ose në zona të tjera. Janë zbukuruar të duken si shtëpi, dhe për disa pronarë shtëpish me para, bunkerët janë një pjesë thelbësore e çdo blerje shtëpie. I felt safe when I got here. It's just a piece you don't understand. Ndihesh e sigurt kur arrita këtu. Është thjesht një paqe që nuk e kupton. Është kaq qetë dhe paqësore. Bunkeri është fenomenal. Duhet të them kur hyn atje, ndihesh vërtet e sigurt. You feel really safe. Mary dhe Tom Saltzby zotërojnë një bunker në Dakotën e Jugut.
Ajo që dikur ishte një bazë ushtarake, tani është një fushë e mbushur me bunker privat. 2 vjet më parë, të gjithë 575 bunkeret këtu ishin bosh. Sot është e vështirë të gjesh një të lirë. Shumica e tyre janë duke u rinovuar për t'u përgjigjur nevojave të pronarëve të tyre të rinj. Çifti suspej nuk donin të prisnin. Ata e shitën shtëpinë e tyre në Georgia dhe erdhën këtu. Ndërsa presin që të bëhet shtëpia e tyre e re, ata jetojnë në një rimorkjo aty pranë. We were in campgrounds in Georgia until the virus pandemic. Ishim në kampe në Georgia kur pandemia filloi të përhapet dhe kuptuam se ku duhet jemi. Për shkak të moshës sime dhe për shkak të disa problemeve shëndetësore që ka Mary, ne jemi të dy të rrezikuar shumë dhe vendosëm të shkëmbejmë 4 milion fëmijë për 30 fëmijë brenda të njëjtës rreze këtu. Within the same radius out here. Sipas shitësit të bunkerit Robert Vicino të firmës Vivos Point, Soul Space nuk janë të vetmit që morën këtë vendim, pasi pandemia goditi në Shtetet e Bashkuara. It's up 2000%. Janë rritur deri në 2000% kërkesat që na dërgojnë. Kjo do të thotë 20 herë mbi atë që ishte. Shitjet e arritur me mbi 400%, dhe jo vetëm për atë pikë, por për bunkeret e tjerë të firmës Vivos në mbar botën. Rritja e paprecedente e kërkesës është diçka që e vun re edhe shitësit e bunkerëve në Texas. Dhe megjithse bunkeret nuk do të jenë në gjendje të mbrojnë drejt për drejt njerëzit nga koronavirusi, ata përfundimisht i bëjnë shumë prej tyre të ndjehen të sigurt. Oh yeah, my phone was ringing at least. Telefoni im binte të paktën çdo 2-3 minuta dhe njerëzit pyesnin për të blerë një bunker. Shumë njerëz mendojnë se ky koronavirus ishte thjesht hapi i parë dhe diçka më e madhe po afron. Kështu që ata po përpiqen të përgatiten për çfarë do të vijë në të ardhmen. Gjithmonë bëhuni gati për më të keqen. Kjo është motoja e njerëzve që quhen të përgatiturit. Pjesë e lëvizjes së mbijetesës, ata mbledhin rezerva ushqimesh dhe mallrash dhe ndërtojnë bunker. Shumë prej të përgatiturve që unë njoh në bloget e diskutimit, ata po thonë, ja, ne nuk ishim të çmendur, kishim të drejtë. Ata ndjehen disi të shfaqsuar. Chad Huddleston është një antropolog që studion lëvizjen e të përgatiturve. Ai thotë se blerja e një bunkeri nuk është një ide e keqe për disa, por nuk është një mënyrë realiste për të shpëtuar. Kjo ju bën të ndjeheni të sigurt, por unë mendoj se siç kemi parë në një pandemi të vërtet ose në një fatkeqësi të vërtet, plani juaj se do të arratiseni për në bunkerin tuaj dhe do të jeni plotësisht të sigurt atje është ndoshta një fantazi. Tom dhe Mary Solspay thonë se ata shpenzuan rreth 1/3 e kursimeve të tyre për bunkerin. Disa muaj më shumë dhe ata planifikojnë të ftojnë vajzën dhe niprit e tyre që të vinë dhe të qëndrojnë me ta. Para se të ndajemi, u rikthehemi lajmeve. Ndërsa në të gjithë botën po shtohet mbështetja për një hetim të pavarur rreth origjinës së shpërthimit të koronavirusit, Kina tha të hënën se një hap i tillë është i parakohshëm. Një rezolutë e hartuar nga Bashkimi Evropian pritet të marrë miratimin këtë javë në Asamblenë Botërore të Shëndetit, organi drejtues i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Rezoluta kërkon një hetim për çështjen se si filloi pandemia dhe se cilat ishin përgjigjet ndaj saj. Koronavirusi i ri u identifikua për herë të parë publikisht në Kinë në fund të dhjetorit dhe është përhapur në të gjithë botën, duke shkaktuar vdekjen e më shumë se 315.000 njerëzve. Në Shtetet e Bashkuara, numri të konfirmuarve me koronavirus është mbi 1.500.000 dhe i të vdekurve mbi 90.000. Mbyllja e qyteteve ka paralizuar ekonomitë dhe Japonia u bë sot një vend tjetër që njoftoi se ekonomia e saj ra në recesion në 3 mujorin e parë të këtij viti. Këtu e përfundojmë ditarin për sot, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.